Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit. Mos i hidhni më lëkurat e hudrave, nuk do të besoni mrekullin që bëjnë ato. Shumë anvisa teksa që rojnë thelpin të hudrave, hedhin në kosht lëkurat. Por ekspertët ju këshillojnë që të mos i hidhni më, por t'i ruani ato për t'i përdorur në përgatitjen e disa kurave dhe trajtimeve naturale në shërimin e shumë problemeve shëndetësore. Lëkurat e hudrës janë përdorur që në lashtësi për të mbajtur organizmin në formë, nxitur qarkullimin e gjakut dhe mbi të gjitha për të pastruar organizmin, si edhe mënyrat si t'i përdorni ato. Për largimin e toksinave, zdjeni në 250 ml ujë një luk çaj të mbushur me lëkura hudre. Më pas kulloni lëngun dhe lëreni që të ftohet, do t'ju ndihmoj të largoni toksinat nga trupi. Kjo kur konsumohet nga një luk gjelle 3 herë në ditë për një muaj. Më pas bëni 10 ditë pushim dhe kurën mundet që ta ripërsërisni dhe për një muaj tjetër. Për rënje nga pesha, zdjeni në një tenxhere të vogël 1 litër ujë. Pasti uji të nis e të vloj, largojeni atë nga zjarri. Hidhni në tenxhere ku keni ujin e zdjerë të nxehtë treduar me lëkura hudrash. Kujdes, lëkurat e hudrave duhet i hidhni pasti ujit të ketë të zdjerë edhe jo gjatë momentit të zdjerjes. Përzieni mirë dhe lëreni të qëndrojnë së bashku për gjatë gjithë natës. Të nesërmen kullojeni lëngun dhe pini 2 ose 3 gota në ditë për 1 ose 2 muaj në varësi të peshës trupore që keni. Para ndalimit të ftohurës dhe gripit, vendosni në një tenxhere të vogël 4 ose 5 lugë gjelle me ujë. Sa po ujë të nisë dhe të nxehet, shtoni aty një gotë të mbushur me lëkura hudrash. Sa po masa të nisë e të nxjerr avull, thithni avullin përmes hundës. Ky trajtim duhet që të përgatitet çdo ditë dhe do t'ju ndihmoj në forcimin e sistemit imunitar duke parandaluar viroza të ndryshme të stinës. Lëkurat e hudrës, pse duhet që t'i ruajmë dhe të gatuajmë me to? Hudra përmirëson shijen e pjatave tona përpos vlerave ushqimore që kanë, por ne i përdorim të qëruara dhe lëkurat e tyre i hedhim më pas në plera. Ky është një gabim. Lëkurat e hudrave nuk duhen hedhur në plera. Ato janë diçka që mund të gatuhen dhe mund të marrim shumë shije prej tyre. Përdorimi i tyre çon në një tjetër nivel përdorimin e hudrës në receta të ndryshme. Nëse ju grini apo shtypni hudrat, futeni lëkurat e tyre në një qese dhe ngrijeni në frigorifer. Herës tjetër që do të bëni bordo perimesh ose mishi, mund t'i shtoni dhe ato. Futeni bashk me erëzat e tjera në një enë me nap djathi në mënyrë që të mos e keni të vështirë ta largoni nga bordoja më pas. Lëkurat e hudrave kanë benefite për shëndetin gjithashtu. Ato përmbajnë vitamin A dhe C, si dhe antioksidant, me veti antiinflamatore si fenilpropanoidet. Mund t'i shtypni lëkurat e hudrës me një mërtaj dhe t'i shtoni ato në brumin e bukës për t'a përmirësuar atë me nutrient. Lëkura e hudrës është shumë e dobishme kur piqni hudrat sepse mund t'a mbani kokën të paprekur dhe të merni aq thelpin sa ju dëshironi. Dobitë e hudrës për shëndetin. Shumica nga ju nuk e keni pëlqyer shumë hudrën kur keni qenë të rinj. Shija e hidhur dhe jo e këndshme e saj ishte arsyeja pse ju nuk e keni dashur, por më vonë e keni kuptuar se hudra është shumë e mirë për shëndetin e sistemit imunitar. Por a e keni ditur që hudra mund të përdoret për të zhdukur edhe dhimbjen e dhëmbit? Nga një herë nuk keni kohë të shkoni te dentisti dhe vuani nga
dhimbjet e dhëmbëve dhe shpresoni që kjo të kaloj, për këtë arsye, hudra mund të jetë një shpëtim. Për shkak të sasis të cisteinës, hudra konsiderohet si një mjet anestezik. E gjitha çka ju duhet të bëni është që ta vendosni atë në dhëmb dhe ajo do të parandaloj dhimbjen për pak ko. Pastrues i fytyrës. Nëse ju preferoni produkte naturale, hudra mundet që të shërbej si një pastrues i fytyrës. Hudra përmban veti të fuqishme antiseptike, antivirale dhe antikërpudhore. Kjo do të thotë gjithashtu se hudra lufton aknet, sëmundjet dhe alergjit e tjera të lëkurës. Ja si ta aplikoni, vendoseni hudrën direkt në lëkurë, fërkojni fytyrën me një shtresë të hollë hudre dhe shpëlajeni mirë pas 15 minutash. Parandalon infeksionet në vesh. Infeksionet e veshit munden që të shërohen me ndimën e antibiotikëve, por edhe me hudhër. Për të trajtuar infeksionin e veshit në shtëpi, shtypni thelpin e hudhrës derisa të krijohet vaj i hudhrës. Ngroheni pak dhe shtoni disa pika në një pipetë dhe më pas kullojeni në vesh. Së pari duhet që të konsultoheni me mjekun, por thonë se kjo metodë funksionon. Sa hudra duhet të ham për të ndjerë mirë? Që hudra bën mrekulli për shëndetin, kjo gjë dihet që prej 5000 vjetësh. Në antikitet ato ishin gjerësisht të përdorura nga mjekësia kineze. Gjyshet e kanë përdorur gjithmonë në receta sepse ishte një ushqim tepër i fuqishëm dhe i pasur me vlera, mirë po me të as nuk duhet abuzuar. Sa duhet të ham që efektet e hudrës të jenë të mira? Hudra ndihmon gjithashtu për të ulur nivelin e kolesterolit të keq, për të holluar gjakun si dhe antibakterial natural, lufton simptomat e gripit dhe shërben si antimikotik. Fal funksioneve të saj, si pastrues mundet gjithashtu të ndihmoj njerëzit të cilët kanë probleme me veshkat. Së fundmi thuhet, gjithmonë më shumë se hudra është efektshme edhe kur keni dhimbje koke apo dhëmbësh. Pjesa më e madhe të mirave të hudrës i detyrohet alicinës, e cila është substanca antioksiduese e cila lufton në radikalet e lira. Për të gjitha këto mjafton një thelpi hudhër, sepse sasia e duhur është vetëm 4 gram në ditë. E mira është që ta konsumoni të gjallë dhe ta prisni në copa të vogla 3-4 minuta përpara se ta hani. Nëse e prisni me majdanozin do të evitoni edhe erën e keqe të gojës. Hudra gjithashtu është përdorur edhe për plagët ose skuqen. Për ta përdorur atë në mënyrë topike, shtypni thelpin të një hudre organike dhe aplikojeni pastën direkt në plagë ose skuqe. Mbulojeni plagën me garzë dhe me shërit mjekësor. Sasia e pulpës varet nga sa e madhe është plaga. Kur bëni dush, hiqeni garzën dhe kur zona të jetë tharë, vendoseni përsëri pastën e dhëmbëve me fash. Përsëriteni këtë çdo ditë për 2-3 javë, derisa plaga juaj të shërojë plotësisht. Për lythat, për të përdorur pastën e hudrës për lythat, ju përzieni atë me vaj ulliri ose me vaj kokosi dhe aplikojeni çdo ditë për 3-4 javë. Për psoriazën dhe ekzemën, kur bëhet fjalë për psoriazën ose ekzemën, shtoni disa thelpin hudhër të freskët në një sasi vaj ulliri ose vaj kokosi për 24-48 orë. Hudra lëshon përbërësit e saj aktiv në vajra, pasi vajt e gati aplikoni në lëkurë dhe mbulojni zonën me një shirit mjekësor për të përforcuar garzën. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato.
Faleminderit që e patë videon ton. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.